Rikthehemi në Top Talk, po diskutojmë për prodhimet bujqësore shqiptare, e konkretisht vajin e ullirit, të cilën diskutuam më gjerësisht në pjesën e parë. Megjithatë, në pjesën e dytë të fokusohemi në një tjetër aspekt, që është ai i eksporteve. Përgjatë dy viteve të shkuara, Shqipëria ka arritur që të përfitojë ndjeshëm nga eksportet. 20 milion euro ishte viti 2023, shifra të cilat kanë vazhduar edhe përgjatë këtij viti, me atë vaj çfarë kishte mbetur nga prodhimi i vjetshëm. Megjithatë, pritshmëritë janë të mëdha. Për të folur tek ato çfarë janë edhe ndikuesit nëse arrim apo nuk arrim të gjejmë tregjet e huaja. Albani përmendi pak më parë, Alban Çakalli, me cilin po bëjmë një diskutim së bashku me Ilir Pilkun, përmendi pjesën e barierave që ishte tek pjesa e analizave. Megjithatë, këtë vit duket sikur kemi edhe një vazhdim të rënjes së euros në raport me lekun, që do të thotë që e para kemi një konsum të lartë në Shqipëri, që nevoja ndonjëherë është edhe për import vajse sa ne arrim që të vetë prodhojmë, të paktën sipas shifrave zyrtare. Në raport me euron, moneda kombëtare është forcuar duke e bërë më të vështirë çmimin që mund gjejmë jashtë, po ashtu edhe këtë analiza. Pilku, si mendon se do të jetë ecuria e eksportit vajt përgjatë këtij viti? Për rreth parë duhet të sqaroj disa çështje që ti ju prekët, të cilët unë kam mendim pak ndryshe. Nuk e kemi konsumin aq të lartë sa ju e thatë. Përse sepse kemi një vaj ulliri i cili shpeshherë nuk është se eksportohet, por familjarët shqiptar, emigrantët që vinë gjatë verës dhe fundit vitit, marrin dhe atë pjesën e tyre që i takon në parcelat që kanë, në tokat që kanë. Pra nuk do ta llogarisim për 2.4 milion, por do ta llogarisim për 3, thua. Eksakt. Dhe kuptohet që ka një formulë që edhe kjo lloj logjike për llogaritet, jemi mulët, ne duhet të rritim edhe më shumë. Greqia është afërsisht 13-14 litra për frym, shumë më lart, ndërkohë që ne nuk e kemi këtë lloj, nuk jemi në këtë lloj vlerash. Në lidhje me eksportet e vajit ullirit, është abuzuar shumë në Shqipëri. Pra ato eksporte që ju paraqisni, të cilat për të vërtetë tregojnë edhe një akumulim financiar jo të lartë, ka ndodhur për arsye të një abuziviteti dhe të një paniku i cili shpesh ka qenë dhe mediatik në lidhje me depozitimin e sasirave të vaj ullirit, të cilat nuk do shiten, dhe Italia ka qenë një nga përfituesit e vajit ullirit shqiptar. Kuptohet që të gjithë e dim, ministri Lambrëgjita bërë një vizit apostafat në Shqipëri, vetëm për vajin e ullirit, përsërisht sepse kompanitë mëdhajat italiane nuk plotësoshin kontratat sasin e kontratave që ato kishin. Dhe i plotësuan me vajin e ullirit shqiptar i cili u eksportua nga Italia me brendin italian. Shqipëria duhet të jetë më kujdesme, duhet të ketë një politikë më të mirë. Mendoj që po veprohet prapë gabim, po ngrihen disa qendra grumbullimi të vajit ullirit, siç janë të njëjtët skenarist, të cilët para 15 vitesh ndërtuan ato qendrat e grumbullimit dhe tregtimit të produkteve bujqësore në disa rrethe, të cilat krijuan një konfuzitet dhe nuk funksionuan, ishin para nga Banka Botërore, e njëjta gjë është edhe tani. Duhet të jemi shumë kujdesshëm ndaj një viktimizimi të prodhuesve të vegjël të vajit ullirit, sepse kuptohet të prodhuesit e mëdhenj e ambalazhojnë dhe eksportojnë vetë vajin ullirit, sepse është, për mua është e patolerueshme që vaji i ullirit shqiptar me një cilësi të jashtëzakonshme të tregtohet me 4.3 euro litri. Dhe në fakt, thjesht për një referencë për ato çfarë ti përmendë me lojën që po bën Italia, në fakt është një lojë që duket sikur e bën në mënyrë globale. Gjysma e prodhimit të Spanjës është i prenotuar për kompanitë në Itali, të cilët më pas një pjesë sigurisht që shkon për të plotësuar atë konsumin që nuk e plotësojnë dot vetëm me prodhimin vendas të vajit ullirit, por ndonjëherë shkon edhe për eksporte me çmime shumë të larta nga çfarë blejnë nga Spanja. Për këtë Alban dua të pyes, sepse e di që edhe ti ke komente në lidhje me këtë. Flasim për dhe jo
pa shkasë kanë vënë konsumin e vaj të ullirit. Në Shqipëri, jo se nuk duan, po është i shtrejnë, po me që të gatuajmë çdo gjë praktikisht me vaj ulliri. Megjithatë, shumë shtete nuk kanë problemin e shëndetit, se sa anën e financave, tani më po bëhen gjithmonë më healthy. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një nga konsumatorët kryesorë të çfarë do lloj gjëje në botë, pashtu edhe Kina, janë tregjet të cilat janë larg sot nga konsumi i vaj të ullirit, po besoj se do të shkojnë. Mendon Alban që duhet të shkojmë all-in tek vaj ullirit apo duhet të gjejmë ato zërat, veçanërisht kritik në 2022-shin kur tham që ndoshta mbollëm më shumë se ç'duhet? Ne në krahasim me vendet e Bashkimit Evropian jemi, pavarësisht jemi vendi 5 që prodhojmë vaj ulliri, por në renditjen botërore jemi shumë poshtë, sepse është Maroku, është Turqia, janë vendet të tjera që prodhojnë sasi të larta të vaj të ullirit. Në vaj ullirit mori vlerë në Shtetet e Bashkuara në vitin 2018, kur USDA amerikane e shpalli vajnë ullirit një vaj me veti të mëdha farmaceutike, dhe në bazë vitit 2018 fillon një kërkes jash zakonisht shumë e lartë për të konsumuar vajnë ullirit në SBA. Në Europë, pjesën më të madhe të konsumit të vaj të ullirit e kanë përsëri vendet që prodhojnë atë. Italia dhe Spanja janë ato vendet që janë konsumatorët më të mëdha të vaj të ullirit. Pastaj kemi një rritje të kërkesës së vaj të ullirit, kemi në Francë, kemi në Gjermani, por përsëri ai konsum është pjesa më e madhe nga emigrantët, siç janë emigrantët turq, emigrantët shqiptar, janë përsëri ose më mirë emigrantët spanjoll. Por në momentin që vaj ullirit u shpall si vaj me veti të larta farmaceutike, parashikohet që do ketë një rritje të kërkesës jashtëzakonisht shumë të lartë. Ne dimë që pellgu i Mëzdhejët është vendi ku mund të kultivohen ullir, dhe nuk është se mund të kemi shtim të sipërfaqeve, se aqë sipërfaqe kemi dhe atë kemi të mbjellë me ullir. Franca dhe vendet e tjera nuk mund të kultivohen ullir, ose më mirë Hungaria, kanë bërë disa teste për janë të dështuar. Prandaj, rritja kërkesës, me këtë sasi që kemi, do sjellë gjithmonë çmime të larta, dhe ju them fermerëve shqiptar që investoni në mbjelljen e ullirit, investoni në markimin, të punojnë, të bashkohen, të bëjnë në formë kooperativash ose shoqatash dhe të krijojnë emrin e tyre, brendin e tyre dhe vajnë ullirit. Sepse kur rritet kërkesa do thotë që është shumë e lehtë për ta eksportuar. Ilku, e ndanë të njëjtin mendim se me çfarë pash një disa komente që shkëmbyet bashkë në Facebook, ca ko më parë, kishe edhe perspektivën e rënjës konsumit? Iko, këto e në analiza botërore, që parashikojnë që vaj ullirit mund të bjerë në 7% konsumit. Po me gjithë dhe sa dole të bi 7% në 10% për prodhimtarin tonë, që jemi afërsisht në rreth 18.000 deri në 25.000 në vitin më të mirë, 25.000 tonë vaj ulliri, nuk ka ndonjë indikacion aq më shumë pastaj që përcaktues është cilësia e vajit ullirit që prodhon. Patjetër jam dakord me atë që thot Albani, që 11.000 rrënjë ulli janë të konsiderueshme në krahasim me 4.600 rënj, 4.600.000 rënj që kemi pas në vitin 1991, pa tjetër që ka nevoj dhe për rritje të numrit të rënjve të ullirit, dhe një loj përmisimi dhe të strukturës, ka pas dhe gabime në Shqipëri gjatë viteve 2008-2010 në lidhje me disa dhe kultivar të përdorë, kërësisht arbekinot të Spanjës, ne kemi ullirin tonë autokton, që duhet ta tashtojmë, pastaj ajo që lindë si një nevoj, është standartet e marketingut. Pra neve duhet të investojmë, dhe ajo që unë shpesherë, nëse ke lexuar buletinët e mi javorë që unë publikoj, shpesherë, dhe mund të them në 80% të fabrikave tona të përpunimit janë punime për të tretën. Pra do të thotë
Un kam ullirin nga le themi nga nga ullinjt e mi edhe ma bëj vaj dhe merr përqindjen. Dhe ndërkohë që duhet investojnë në magazinime të mira, në cisterna të mira, në mënyrën e ambalazhimit, në etiketimin e tyre, në mënyrë që në rrjetet e përmendët shumë mirë në fillim të emisionit Alban. Angelo, që në supermarketet tona ne shikojmë vetëm vajin e sallatës, që për hir të vërtetës ai vaj ka toleranca në lidhje me ligjin dhe përbërën e tij, sepse prandaj quhet vaj sallate, dhe ne nuk shikojmë brendet tona më të mira, ne nuk shikojmë vaje të origjinës më të mira, si gjeografikisht të identifikuara, por edhe kompanitë të cilat kanë investuar miliona euro në përpunim, në linja përpunimi, dhe nuk e kanë marrë atë etiketën e tyre për kace dhe të jenë në raftet e supermarketeve. Pra fokusit të cilësia është ajo që po thua Pilku, sepse kam edhe disa minuta në dispozicion se të cilat duhet të shfrytëzoj për një temë tjetër. Dhe së dyti, pa tjetër, linë si detyrë e domosdoshme që bashkit të cilat ulliri është një nga potencialet më të mëdha, të organizojnë komunitetet e tyre, në shoqëri, në shoqata, të cilët të marrin dhe të identifikojnë ullirin, prodhimin dhe marketimin e tyre. Dhe kjo do ta bënte vajin e ullirit ton, pra vaj ulliri Toskanës, i Sardenjës e të tjera që ne shpeshherë shikojmë, i Kretës, i Thasosit, që ne shikojmë në Greqi, duhet të jetë i Rodosit, duhet të jetë e njëjta gjë, duhet të jetë edhe me vajin e ullirit. Unë ju siguroj vetëm për një gjë. Kam shoqëruar ekspertët më të mirë në botë të vajit ullirit, nga projektet e mia ndërkombëtare. Dhe vlerësimet e testeve që ata kanë bërë janë nga më të lartat që mund të ekzistojnë. Nuk po dua të përmend më shumë të zgjatem, por kanë marrë vlerësimet maksimale vaj ullirit shqiptar. Është qartë se kemi ripërsëritur disa herë gjatë këtij emisioni. Ju lutem të mos abuzohet me fermerin e vogël shqiptar, me çmimet në përmjet time projekteve falso, të cilat kam përshtypjen të marrin edhe mësimin në dur në muajt në vazhdim. Dhe me konsumatorin në fund fare, Alban, pikërisht për këtë dua të pyes, duke qenë se jemi në një stin ku krahas vajit të ullirit, kemi shegën e cilat do vazhdoj, po ashtu presim agrumet, një pjesë ka nisur, një pjesë do kenë gjithë periudhën e dimrit në vijim. Vitin e shkuar, umësuan të paktën në tregjet agroushqimore të Tiranës, shumë pak arrinim që t'i gjenim. Edhe sot, kur blen shek, vështirë t'a gjesh vëndit dhe kur e blen atë të huajen, del brënda e kalbur. Kemi shumë prodhim dhe po e eksportojmë se është i mirë, apo çfarë po ndodhë? Pse nuk arrim që ta bëjmë këtë lidhje kur kemi prodhim, si për agrumet, si për frutat, si për çdo gjë tjetër? Në fakt, me çfa kam parë në pjesën jugore të Shqipërisë, në ultërsirën jug perëndimore, është kultivuar sasi e lartë të shegëve, edhe kanë ndështuar një pjesë të tyre, sepse nuk kanë mbjellë kultivare të dur, kanë pasur nga ato kultivare që janë plasaritur dhe janë detyruar të shkullin, të braktisin, por ata që janë konsultuar me specialistët e fushës, besoj që kanë pasur sukses dhe janë futur në linjat e eksportit dhe kanë mbjellë sheg të një cilësie jashtëzakonisht shumë të lartë dhe është një sheg konkurruese. Ne jemi një ndër vendet mesetare ku shegën e kemi në gjendit e egrë, kemi sasi të larta, dhe një vend kur shega është e egrë, normalisht që dhe shega but dhe japë rezultate të shkëlqyra. Por besoj duhet kemi kujdes me shegën, duhet kemi orientime më të sakta, sepse kjo gjë duke parë që në një moment mund të ketë kërkesa, mund të ndodhë që të gjithë fermerët të orientohen në mbjellin e shegës dhe pastaj kjo gjë të kthehet në ulje çmimi dhe në problematik në shitjen e shegës. Mirë është që çdo fermer që mbjell sipërfaqe të mëdha
të mundohet të siguroj pa kontrata për shitjen e prodhimet e ti, sidomos me këta që mund të eksportojnë jashtë Shqipërisë. Ndërsa për tregun vendas duhet të kenë kujdes, duhet mirë që të kemi edhe agropërpunimin, që të fokusohemi edhe tek lëngu i shegës, duhet të luftojmë dhe falsitetet që kemi me pije të ndryshme freskuse, të cilat përbërja tyre nuk është se ja është lëngë shege, është lëngë qeshije e tjera tjera, ato janë thjesht esenca dhe këto esenca po e vrasin jashtëzakonisht shumë prodhimin e fermerëve shqiptar dhe biznesmenët të shumë nuk guxojnë që të ndërtojnë fabrika apo linja për puni për lëngje sepse konkurenca është jashtëzakonisht jo e drejtë. Dhe në qoftë se do kemi rregulla të forta, besoj që ato shekë që do mbesin mund të shkojnë lëng, mund të proponohen në produkte të ndryshme dhe normalisht ato para të shkojnë tek fermerët shqiptar. Ilku, për këto produkte, për këto fruta që përmëndëm, ku ta bëjmë pazarin? Pazarin kuptohet që ne jemi të dëruar të marim në dyqanet e retailit, po pa tjetër që tregjet e vogla të fshatrave janë gjithmonë edhe më shumë cilësore, janë më shumë pranë produkteve jo komerciale. Shega është një produkt i cili për hirë së vërtetës nuk ka performuar mirë, nuk ka performuar mirë jo në Shqipëri, por në të gjithë rajonin. Iniciativat e para, incentivat ose iniciativat e para të kultivimit shegës dhe përpunimit të saj kanë qenë në Greqi, të cilat edhe në Greqi nuk e kanë atë performancën e lartë. Është produkt pak i vështirë, është një produkt i cili përqasja e konsumatorit dhe nga vlerësimet ndërkombëtare nuk ka një përqasje të lartë, pavarësisht se ka veti kuruese, shëruese, të larta ushqimore i ka të larta, po vetë për vështirësitë e konsumit të saj paraqet një lloj problematike. Kuptohet që linjat e përpunimit për lëng do të ishin shumë të mira, po nga kalkulimet që unë kam bërë para pak vitesh për një kompani ndërkombëtare, nuk e kemi atë sasi prodhimi për të ngritur një linjë, për të ngritur një linjë industriale të lartë, siç është për shembull ajo që është në Selanik. Ja, mund të flasim vetëm për prodhim artizanal. Artizanal. Si të qoftë, unë do thoja që shega në 72 produkte të aktivitetet bujësore shqiptare, shega nuk duhet zej atë vlerën e saj, atë pjesën e rëndësishme, ndërkohë që në dy produktet e tjera që ju përmëndët, kemi histori suksesi, kemi apsira të jashtë zakonshme për të shtuar si përfaqet në agrumishte. Mandarina jonë është një mandarin e shkëllqyër, e cila ka penetruar në shumë tregje ndërkombëtare. Unë nga kontaktet e mia kam kërkesë të jashtë zakonshme të cilat kërkojnë sasi dhe cilësi, të cilat ne nuk i plotësojmë me aq sa prodhon Konispoli, Zara, Mursia. Më shkurt Pilku, se jam në minuta dhe fundit. Por dhe dua ta them që kemi një bregdet në një si përfaqe hapësirë shumë të madhe që duhet ta shfrytëzojmë për agrumishtet. Kemi një balans negative midis eksportit dhe importit për portokallin dhe limonin. Duhet shtojmë si përfaqet, kultivarët e përshtatshëm, dhe është një nga bizneset më të mira që ne mundemi të ndërtojmë në këtë vend. Unë duhet të them dhe një shifër Albane dhe Angelo, Shqipëria vetëm nga tregu i dobët i vajt ullirit humbet në vit 100 milion euro. Një gjojnë i këtë shifër, 100 milion euro ne humbasim vetëm nga tregu që ne nuk tregtojmë mirë për arsye dhe të abuzivitetit, por dhe për arsye të standarteve të marketingut. E një të gjë në ndodhë edhe me produktet e tjera. E qartë, Alban, sepse do të bëjë edhe pyetjen e fundit fare. Për mëndi Pilku, disa veçanërisht pjesën e agrumeve që kemi potencial për t'im bjellur. Unë e di që ti meresh jashtëzakonisht në fuqën e interesit tënde, jo vetëm ato bim, fidan, specifik, cilët mund funksionojnë, po edhe varitetet ndryshme, ndonjëherë edhe egzotike që mund t'i marim e mënd, po më bëri për shtypje edhe pjesa e fikut që ne kemi një avantaj për ta trektuar. Për ty, kushtë do ishin ato këshilat që do t'jepe fermerve kërësisht?
është ne kemi avantazhe në qoftë se një gjerman mund të ketë mundësi për të kultivuar 10-15 kultura, ne mund të kultivojmë të gjitha bimet që ne mos them mbi 80% të diversitetit të bimeve që ndodhen në gjithë botën. Unë kam qenë një ndër pionierët e parë që kam eksperimentuar në kultivimin e frutit të pasionit që bëhet jashtëzakonisht shumë. Kam dhe një shok timin në Divjak dhe ai po kultivon papajen, frutin e dragojt dhe ka dhënë një cilësi jashtëzakonisht të mirë dhe mos them shumë herë më të mirë se sa ato frutat e dragojt që importohen nga vendet egzotike. Normalisht që klima ka ndryshuar, kjo është një ndër shkaqet kryesore, sepse para viteve 90 në zonën time ishte pamundur të kultivoje portokallën, ndërsa tani kemi portokalle, kemi të gjitha llojet e agrumeve, se mjafton të ndryshojë klima me 2-3 gradë plus dhe mund të arrish të kultivosh të gjitha pemët. Dua të cek diçka në këto 2-3 vitet e fundit kam parë një mungesë të hurmës të tregjet tona, i bëj thirrje fermerëve që ta shikojnë me seriozitet të gjë, sepse po na vjen hurma nga Spanja, nga Turqia dhe është gjynaf se hurma është një bim, një pem që kultivohet jashtëzakonisht lehtë dhe nuk ka të teknologjinë e lartë që mund të ta kenë frutat e tjera. Prandaj ta shikojnë hurmen me seriozitet, të shikojnë fikun, të shikojnë dhe disa bim të tjera që janë me interes, sidomos mos të fokusohen tek eksporti, por gjithmonë ne të luftojmë për të prodhuar dhe për të që të mos importojmë më. Domethënë të kapim tregjet tona, nuk po them që ne të bëhemi kampion në prodhimin në eksportin e fikut apo të hurmës, por thjesht të kapim tregjet tona dhe mos lejmë që na vinë frutat e tjera nga vendet e tjera ti importojmë këto lloj frutash. Së është gjuna të importosh hurmë nga Spanja, ku kemi toka 100 hektar djerë. Qartë, Alban Çakalli, Ilir Pilko, ju falenderoj shumë që ishit me mua në këtë bisedë, diskutuam gjëra gjatë për vajin e Ullirit edhe jo vetëm. Në ndërkohë që ishte theksuam edhe në fillim të emisionit, në praninë e shifrave të fundit të buxhetit do diskutojmë më në detaje këtë javë për gjitha fushat të cilat sigurisht preken nga arsimi tek infrastruktura, nga shëndetësia tek mbrojtja, të gjitha ato me ndryshimet që të do të përjetojmë vitin tjetër. Ndërkohë, lajmi pozitiv është që në paketën fiskale të vitit të ardhshëm, pothuajse nuk kemi asgjë, kemi vetëm një rritje të akcizës së duhanit dhe nga ana tjetër edhe rikthimin e basteve sportive, të cilët pritet që gjenerojnë para në buxhet.